Tanit, ditën e premt, në mëngjes, janë isë për të shku në zyre për këthiv dhe komunitete, por prej autoriteteve të ministrisë, administrimit për shtetit lokal, dhe organeve të sigurisë, janë orientu që të shkojnë në objekte të komunalit këtyre komunave, në gjashëm sikur së të dhe kërëtarë. Po është e vërtet, atë dhe t'janë orientuar ashtu, pa ndonjë para lajmërim të, të më hershëm, sigurisht që kryetarët janë bindur kërkesës dhe udhëzimit të institucioneve të Republikës o Kosovës, mirë po, u po, si që u po edhe me rasin e Leposavicit, që një gjendje e til është e pa qëndrueshme. për më tepër që kryetarët e, e zgjedhur atje nuk kanë ende asë, staf të kompletuar, janë kogjat të vetëm në ushtrimin e funksioneve të tyre, dhe para se të meremi me simbolika e me nëse vërtet duham të ndihmojmë, duhet të kryojmë kushtet, që s'paku infrastruktura uh, njërzore, të jetë në dispozicion para asaj fizike. Për kërë ministrin Albin Kurti, nuk ka situatë të jashtë zakonçme në pjesën verjore të Republikës Kosovës. A i thot që kërëtartë kanë kushte për të vepruar prej objekteve komunale. Si kuraj në Leposavic, po me ndoni, më falni po, në cilën bot po jetën kërë ministri Republikës Kosovës. Kjo nuk është hajgare, është e turshme se si rezikohet siguria komtare, se kjo është qështje e sigurisë komtare për një grosht votash dhe për me, me fëraza dhe me parola populiste. Gjendja është shumë serioze dhe ne e dim ku është... është e jarëzakonshme. është e jarëzakonshme. Kush e ka kontrolin efektiv sot në veri? Kush? Kush e ka kontrolin efektiv? është këfore, duke mbrojtur, është bërë mur i gjallë, duke mbrojtur ndërtesa dhe objektet komunale, dhe, dhe bandat, po, këfori po e mbrojnë policinë e Kosovës, se ato zyre komunale janë të boshatisura, është këfori që po mbrojnë objektet dhe policinë e Kosovës dhe bandat kriminale në anën tjetër. Ne edhim dhe jo vetëm ne të gjithë edhim që ato banda janë të ushqyera, të financuara, të orkestruara nga Serbia, nga Beogradi. Mirë po ne nuk gudzojmë të bim në gratskën e tyre. Ne duhet të jemi më të përgjetëshëm, sepse në fund fundit është në shtëpin ton, është në teritorin ton. Ne duhet të jemi të përgjetëshëm, duhet të jemi të kujdeshëm, të mos kalkulojmë ngosht në vota, sepse nëse e rënojmë të ardhmen Euroatlantiket Kosovës, asgjë nuk kam ju desht, për shteti, as kujt. A është rënuar tashma? Nëse institucionet e Republikës Kosovës nuk reflektojnë dhe është përkeqardje që deri më tane ne nuk kemi dëgjuar asgjë nga presidentja e vendit. Cili është qëndrimi i presidentës për zhvillimet në veri të vendit? Cilat janë rekomandimet që presidentja e vendit